Ministrin, faleminderit që më zgjodhë. Faleminderit, shkojmë të telefonate e fundit, vetëm një minut ko në dispozicion. Atër, mirë se erdhët, mirë mëgjes, për më lidhe në një minut mendimin. Ha, mirë mëgjes, për shvetje. Mirë mëgjes, me një erë tuaj mendimin tëndë. Po, mendimin e më është për mendimin të dhe për mu, absolutisht nuk ma forësonat besimin drejqia, sepse këtu këmë nuk ka drejqi, ka 34 vite që shka parë drejqi për le tjeshtet, për le njerëzit punëtor, për ata të mërshmi, për ata që dojnë traditën, dojnë që prejnë, dojnë në dhëllë, shka parë drejqi, moshë mushët me një farë, që këta ju ka. Ta i marën vetëm për të bashurën, për të mushë me në nërë, se jemi të mbëve i punë, i fushin atje, që në kushka në atje dhe shumë, shda dhyshje. Edhe shumë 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 bërë këtëre politikanë dhe deputet dhe këta zotrit që janë ka putë në bërë. Një një 3-4 muaj kanë marë tonë që prejle kanë përvecuar, kanë pashuar, kanë qua e parët dhe përbonë kanë boqë, e që përfundim të shkojnë një 3-4 muaj, vetë 2 vitë në bërë gëdani. Edhe unë shkojnë bërë mesën për 100 milion dhe shkojnë bërë mesën edhe një 4-5 jetë atje, e di që kom i pashuar i dikua dhe kashë. Pra, kjo është e bërë, absolutisht, kjo vetë për ne. Hedhë një shërë me thonë që jemi duke punuar. Kështë është politikë, këna shkatsoj, në mori jetën. Në boni më, në gjove në lajme, a i gjali të eshtë me djekë babën e nanën, që nuk i dhani i vëzmi dhe kështë 100.000 dhe, nuk e dhani dhe kështë me i djekë bre, të që thonë në kështë me të besa me dhore, jo, shkatë pja, me të besa me dhore, pushtet, që politika, o në të politikon që në ka shkatsoj jetën, e nuk morin mosha. Mirë, unë të falenderoj, falenderit, falenderit shumë dhe të mirë presë ditë mbarë dhe ju, të mirë presë sërish dhe herë të tjera për dëndë të tjera opinionin dhe mendime. Shkojmë në një hapësirë shkurtër publicitare, këthemi pas pak në edicionin e parë informativ të lajmeve për ditën e sotme.